Kjo është mësim për neve, është mësim për postë është mësim për çdo njeri i cili i, cil i merr përgjessin, që ta kuptojë që përgjësia nuk është krenari dhe nuk është nder, por përkundër asaj, është përgjësi para Allahut Azh-Zhuhel. O medi radioanu një nat pranatve doli që doli dhe e kontrollonte parinën e tij me vete kishte sherbtorin e tij Aslem. Dhe e po, pa një grua e cila kishte pas dhës zjarr dhe zjarë, dhe, fë, dhe fëmijët e saj ishin afër saj. Shkoj e omeri, ishte natë e ftoft, dhe e pyëti se shfar po bënë, ta kam dhezë, ta zjarë, ta pse po qojnë fmitë, ta fmita po qojnë për asyje se tha nuk për shfar, nuk për mengran, ta nuk kanë për mengronë, ta janë ta uritur, po tha shfar kejnë në këtë enë që po zhijen, ta në këtë enë që po zhijen, ta kam ujë, mirë azje, po në tenë nuk ka asyje, po bëjmë kince po gatuaj që fmitë të shojnë deri sa t'i zhejë gjumja shtu, omeri kure po pra këtepr, e ajo i tha kështu, tha, Allah u thash mes nesh edhe mes Omerit. Omeri tha po ti prej ku pe ti tha që Omeri e di gjengjen tënde. Tha Omeri nuk është ndjeni për ty. Tha Omeri tha shgjith e miri muslimanve, u dheqi muslimanve, u e ko për detyr të përkujdeset për, për parin e vetë. Omeri u prek shumë, i tha shërptori të vetë tha eja me mu, shkuan edhe morën ushim. shimë, mori mirë edhe mori disa gjera qera, i tha shërtori të vetë ta mi sjedh dhe hipmi në shpinë ti bëj tha vert tha unë mini muslimanve tha unë do ti bëj tha jo tha ti tha do të ma bësh ta gjunajn tim ta ditën e kiametit i mori në shpinën e vet edhe shkoi de, deri tek ajo grua e mori ushime dhe ja përgatiti vet derisa me transmetim erdhi siç e cek eslemi thot që Omer i kishte mjekrën e gjatë derisa i fryente edhe zjarrit ta dhëze tha tymi tha i shkonte na për mjekër edhe ezi ja bëri ushimin atyre i a përgaditi pastaj ata hanë, deri sa unë gopën edhe Omeri nuk u largua prej aty, deri sa i po që fëmit po qeshin. E pastaj i tha shërptori të vetë, o eslem, tha se uria i zgjoj nga gjumi dhe i bëri të qaj, tha unë nuk desha të largohen deri sa të shofë që barku i tyra është mbush dhe fytyra e tyre ka busqesh. Kështu ka qenë kënjeri dhe kështu duqe që gjdo person i cilje ko brengën e qetrit brengën e muslimonit. E mos vlasin për ata që i manin për gjëtsit për musliman edhe pastaj e tratojnë amanetin e tëre. E lusë që ta ban nga ata të cilët Allah i donë dhe e lusë që ta ban nga ata që Allah është i knaqër me ne. <të>